I moshuari tenton të vrasë gruan duke e goditur me sende të forta në kokë. 70 vjeçaria dërgohet tek trauma. Një ngjarje e rëndë ndodhi në qytetin e Durrësit ku një moshuar ka dhënuar me shkop druri bashkëshorten e tij. Policia njofton se pas marrjes së telefonatës ka shkuar menjëherë në adresën e dhënë duke bërë të mundur parandalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të dhunës me pasoja të rënda për jetën. Në flagrancë u arrestua Ali Roshit, 76 vjeç, autori dyshuar i ngjarjes. Nga veprimet e parahetimore rezultoi se 76 vjeçari gjatë një konflikti për motive të dobta në banesë ka ushtruar dhunë fizike ndaj bashkëshortes së tij shtetases FD 70 vjeç, duke e goditur me send të fortë shkop druri në kokë. Ndërhyrja me njëhershme e policisë parandaloi përshkallëzimin e dhunës me pasoja të rënda për jetën. Si pasojë e goditjeve, 70 vjeçaria ka pasur dëmtime të rënda fizike dhe është transportuar menjëherë drejt spitalit të traumës në Tiranë për ndihmë mjekësore.